Çanolli, se isha aty fjet gjumë. Hoq na lollën, hoq na lollën kërë, na lollën. Ha? Na bani hallati, ju më, unë kam përshtypjen një ta njerëz rrinë presin kur po dalim nesër për Big Brother nga fjet pa herë. E kanë vu me zile, me zile të rëndë kur dalim na. Po. Këtu. Na bani hallall që e kena bëj këtë ves me dal deri në fund Big Brotherit, do ta rregullojmë. Do rregullojmë. Se nuk ka kuptim, nuk ka Po, kuptim. sa Ma është mirë, flasim nesër këtë E javë. ma, po sa është as me i prit, ma, sa është as me i pa. Mario Amber, doli Amber, as si hi, as si hini si doli as aty në studio, si ishte ma, si ishte biles tu hap dera, anej, anej. Ta di që është atë doli. Anej, anej, Iva. Wow, si ka mundësi doli Amber, sa e pa pritun ishte kjo. Wow. Pra nuk dha asnjë gjë. Jo, me ta man nuk dha asnjë gjë dhe nuk ishte Amberi e më përparshme. Nuk dha asnjë gjë, ju dhanë mundësi, nuk dha asnjë gjë. Kështu që ato që u rikthyn, kot që u rikthyn, ty çu dëm ato ditë me najt aty mbrëmë kishin bërë një gjë më të mirë me jetën e tyre. Po, Çdo gjë kalkulim. Çdo gjë është kalkulim. I bënin me diabet ato banorë thot me fast food. Pa për zotin. E kena thënë. Vetëm unë rrije i them i them që mbeten të hangër kutia. U, jo, si të martën thotë. Ç'është jo? Ja, ma ik zogu, më mos leni nami ik zogu, më burr, ajo është Martën, a është kalkulim për me xerr zogun, se e pat rastin me dal, po u anullu prej Gjibanit e prej Kushiku Egli e qa diun. Kështu që është kalkulim me xerr të djem, dije që këto katër vajza dhe këto tjerë s'kanë si me ken tana një ashtu për zogun. Kështu që mjafton ta leshin ta xerrshin sa në votim që me e kut. Pra është komplet kalkulim. Krejt më me xerr. burr, ai zogu është si çfarë? Shife shkruaj, tamam shife shkruaj. Ja, turp të vini herë që i herë me familjen e atij hellit, e absolutisht. Po, Qa thu mor burr, më nuk mundet njeriu me shku deri në atë pikë mor burr. Pa, hec, s'ka, nuk ka justifikim për asgjë. Demek jam shumë i mprehtë. Jam më vlla. hec. Ja. Vin ajo, si e ka ajo, shefja e organizatës që e ka, Karaj, ajo Gjeni. Vin Gjeni ti mbladhin se lën namë edhe si organizatë, i fije më serioze mor vlla. Të bin njerëz të kenën të paktën, jo zogun. Deri diku kanë qenë okej me Bernardin, pa ja zogun më, çfarë zogun? Hec. Telenovela Beautiful-it seria 234, Jozi, Ola, Lori, vazhdon me kanë, do të ndodhin xixat vetëm kur t'jenë nominim kështu të rrezikshëm, aty do të shprishen mikrofonat, Po. nuk e di çka ka më bë. A vunë re që Spakola. filloi Loredana me dal si kështu me humor, pra sa lezetshme si vajzë agjet. Filloi me dal si kushrini. Këta kanë mu bë motra, ma shoqe shumë ngushte, se ky ka me i shku në kund tjetër, këta kanë mu bë shoqe, si me thënë, na jena bashkëvujtëse të dyja, se ky na pas ka bë. Me Jozi vetëm. Beautiful. Jozi ma Atëherë, ne Jozi, kthehet me Jozi Bonën. me të Kthehet dy. me Bonën, historia, prej djerë, historia vjetër, rikthehet kujtimet e vjetra, kujtimet e vjetra, ma ne nuk e di, Beautiful, seria 234, do të presim edhe pak se... Unë për shembull kam një ide janë që ty për shembull të pëlqen si lojtare kjo Ola, me siguri, sepse është se ty të pëlqen tanë këto që janë lojtarë të mprehtë të fortë, por krejt antipatik, domethënë. Ja, po s'është lojtare mprehtë, a ka thjesht e din që me një lidhje mundet me ashtu, çka ka mprehtë, këtu s'është me Jo, pra, këtë mprehtë. vendime për inatin, me shkaktu acarim për shembull, hajde të pshtojmë lajertin që me pshtu bona, jo unë s'du për shembull, thot, po ti hangër darkë më me lajertin, po s'du, s'kam qejf. Ja, ja do me net asaj që unë du Jozin, më, me tregu thjesht atë Se ti mbledh, ti ke i thes për këto antipatikt, për Nuk këto, e ka për për këto. strategji lojet e ka, nuk e ka për strategji lojet, nuk e bani me strategji, e bani për me qenë besnik, pra unë të rri besnik Jozin. Kështu Se që po bëhem kështu bullist tash, ma bëni Allah, po. Mirë këto fytyra do ose këta, kështu. Po unë s'kam pa ndonjëherë kaq shumë vajza me gërmaz të mbledhura bashkë, domethënë. Janë të paktën 4 ose 5 vajza me gërmaz, mos të me numëruar edhe këto zogun e atë tjetrin e tjetrin, Amber e kështu sanësh. Vajza mor, vajza. Hajde. Ja. Po evoluon bota joni, po evoluon bota. Sot marrej edhe lojtarja fundit që kishte met Geta. Marrej çdo gjë tash e ka vetëm Rozana Radi në dorë, merr pushtetin nesër Rozana Radi. Fap! Shpatë. Ta tregojnë veten, që ose është një pozitiv, ta tregojnë veten, që ose negativ do të bëjnë ata që do të më bëjnë, ata që kojnë natë. Po ti tash ti duhet me kanë koherent. Në qoftë se ajo tregohet negative, ti duhet me thonë yll, e ka lujt bukur shumë, se ti i të negativat, ka, thu, super. Negative. Jo, me i thonë Gertë të thënë banjo 5 orë për shembull. Kjo është me qenë negative. Po, më, Ba me pa ba kje ta kishe thënë hallall ja ban zoti thuti. Nuk e di çka ka ndorë me baja me ba çka dojna ja, po s'ka rëndësi më por ta ta, ta shohim, po. Çka kena tash si kush del del zogu i parë, e? Del pra, zogu nga ky nominim del zogu haptas biles edhe shpëtimi i Kellit e ban krejt qartë që ka me dal zogu. Krejt, një koment, një komentues shumë i vëmendshëm ka shkruajt në inbox Mario, më ka thënë Egli do rikthehet, mos i kanë kriju në i dhomë në i gja, dhe do rikthehet bashkë me Xhenetën. A shef, a shef që ka një plan kundra Gjestit absolut? Shumë, shumë, shumë qëndron ky komenti atij, më pëlqej edhe t'jena vigjilent se mund të ndodhi kjo që ka shkruajt ai. Ti e ke thënë për Eglin, po me i bë të dyja bashkë me i fut mbrenda, u çka. I bjen kurrizit Gjestit. Po, po, po. Është miran me hyp në shtëpinë Gjestit. Po të është Gjestit. Një, një tjetër bashkëqytetar joni. Do të më vullën provë Gjestin se po është favorizuar, do të më vullën provë. Një tjetër bashkëqytetar joni Hans Trajer, që e kena bashkëqytetar shkodran me origjinë austriake. Ë pyet me të drejtë Joni, për ty e ka pyetjen, besoj se ti je kështu që kompetent për këtë. A është Gerta në nominim të përhershëm apo s'është? Është në nominim. Çfarë do të thonë? A mundem ta shpjegoj këtë se gjithmonë e ngatrojnë njerëzit. Në, në nominim do të thonë kur bëhen nominime. Jo, kur ka kur ka penalizim. Jo, jo, televotim më da, është në televotim, jo kur bëhen nominim. Në nominim. Do të jetë në nominim, jo në televotim përhershëm, në nominim. Në nominim do të thonë që kur nominohen me një tjetrin banor. Jo kur ka penalizime ose përjashtime e kështu gjëra. Ai atë e ka nxjerr Aldoja në televotim të përhershëm. Në televotim. Në nominim. Në televotim të përhershëm është në nominimit. Ndoshta ka mirë, pra ndoshta jam gabim, unë e di kështu, në nominim që do të thonë kur nomino, pra kur ti ke me shku, prej kur ti ke me shku në dhomë rrëfimit me nominu dy persona, tre, sa ti thonë, vetëm Gertën nuk ke me nominu sepse është e nominume. Pra vetëm në këto raste, mendoj unë, nominim që e thonë atje nominim. Men, mo, po që është drejt, Ledi XO thot aty Po pra, se nuk mundet kur ti teket vllajt më. Kur ti teket. Ti, ti thu, ti thu Gjibani, Gjibani ban atë sherrin e madh, del para publikut edhe a ta fusim apo jo prap këtë dhomë, prej prej se kena edhe Gertën të dy bashkë, a ti fusim aty jo, s'ban sens. A kupton? Jo, a ka pasur jo, po, sonte ban sens. Kur u fut Valbona, pse s'futet Gerta? Edhe herë pa tash më burr. Ata janë një lojtar i vetëm më marrë. Nominime pra ishin edhe sonte, pra, nominime ishin. Pra televotime të ndryshme. Kur është nominim, do të thonë nominim që bajnë banorët me një tjetër. Menimi jem. Do të thonë nuk është se është kur ti te këtë Jo. Vllajt madhe. Jo, ora bën çfarë dojnë, por në këtë rast jo. Kështu që lo Unë du me ju kujtu edhe herë, me që po flasim se si është rregulli si s'është, kena hall me Joni një video para gati një mujit, që janë 16 rregullat e Big Brotherit. Po. Nesër biles do ta bëjmë share në për Instagram, kush është i interesuar me ndigju edhe herë atë rregulla se vlejnë. Duhet mu kujtu vazhdimisht që mos ja marrim edhe, mos, mos ta ngarkojmë kaq shumë me faje vllajin e madh, eh? Se në fund fundit na e ka deklaruar që në fund vetë zot vetë shkop baj çat në teket. Gerta e mbylli lojën për sot dhe unë sa herë që shprehem do them në fund e din vllai i madh. Do ta them kështu në fund. Unë do t'jap mendim temin, por asnjë gjë s'duhet të më marr parasysh se nuk ka më lojë. Sot u mbyll loja me Gertën, nuk ka më lojë. Tash është vetëm çat do vllai i madh do bëhet. Kam menu, kam menu unë se ka lojë, por nuk paska lojë. Kjo është mendimi im. Uroj me Amberin për daljen, edhe Urojmë Zogun për daljen që do të ketë të martën. Urojmë pa diskutim nga thellësia e zemrës tanë gratë edhe i urojmë më të mirat e botës dhe të jenë gjithmonë e më të forta e më të lira edhe me shiju jetën përsëri pa thënë. Përshëndesim mamin, grun edhe gocën. Kush ka motra edhe motrat neve, ne dy s'kena fatkeqësisht. Jo? Nesër mos harroni kena top 5 ranking edhe barcaletën e Marios. Yes, mos harroni edhe kur të kaloni te kanali jonë i YouTube-it, mos përtoni me ba një subscribe simas dëshirët. Qoftë se s'keni dëshirë, akoma ma mirë, mos bani, që të më thonë. Por, si ta keni? Natën e mirë zjerma. Zjerë, violin krejt e ke po S'ka ma lojë tash, s'ka ma druj, veç me ashtë do ta mbajmë, s'ka ma druj tash, maraj, s'ka lojë. Hajde, hajde zjerm, zjerm, natën e mirë.